13 metra i gjatë dhe i rënd 1 ton. Ky është gjarpri më i madh në botë. 1 ton dhe me gjatësi rreth 13 metra, këto janë për masat gjigande të gjarprit më të madh në botë, që sipas shkencëtarve ka jetuar rreth 60 milion vjet më parë. Këto përmasa janë të krahasueshme me një Tyrannosaurus Rex, ndërsa Zvaraniku ka jetuar në kontinentin e Afrikës së Jugut. Kërkuesit në Panama dhe ata të Muzeut të Floridas kanë zbuluar fosilet e Zvaranikut, që është quajtur Titanoboa. Pesha e saktë e Zvaranikut gjigant ka qenë 1140 kg dhe trupi i tij kishte gjerësi rreth 1 metër. Sipas revistës Nature, shkencëtarët e udhëhequr nga paleontologu Jason Head kanë zbuluar se anakonda e ditëve të tona do të dukej shumë e vogël para gjarprit të zhdukur miliona vjet më parë. Titanoboa ka jetuar 58 apo 60 milion vjet më parë. Në momentin që kjo specie po luftonte ende për të mbijetuar nga katastrofa që zhduku dinosaurët dhe shumë specie të tjera. Ky mund të ketë qenë Zvaraniku më i madh i të gjitha kohërave në tokë. Përmasat janë të dhëna të sakta për kushtet e ambientit në atë kohë. Temperatura varionte 30-34 gradë, disa herë më lart se temperatura aktuale në atë zonë. Ky gjarpër jetonte në një zonë shumë të populluar tropikale, të banuar dhe nga breshka, krokodile, peshq. Nuk ishte elmues dhe kishte një stil jetese shumë të ngjashëm me atë të anakondave të sotme.